Gunvor Group Ltd, një nga tregtarët kryesorë të naftës në botë, ra dakord të paguajë më shumë se 660 milion dollar për të zgjidhur akuzat e shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Zvicrës se kompania u ka paguar rrushfete zyrtarëve të qeverisë ekuadoriane për kontratat e naftës. Lajmi është bërë publik një ditë më parë nga agjencia Bloomberg. Emri i kësaj kompanie është i lidhur me transfertat e dyshimta me kompaninë Arbo në Shqipëri, e po ashtu edhe me incineratorin e Tiranës, ndërkohë që pronari i kësaj kompanie ka zhvilluar disa takime sekrete me kryeministrin Edi Rama. Më 12 nëntor të vitit 2017, syri.net raportoi ekskluzivisht për një takim të zhvilluar në kryeministri me shefin qeveris e qeverisë shqiptare Edi dhe përnari të Gunvor, Tor Bjorn Tornquist, gjatës cilit është biseduar për armën dhe koncensionin e patos marinzës. Takimi fillimisht të mbajt sekret për disa komë e vonë, u konfirmua dhe nga vetë kryeministi Rama. Ndërkohë këtë të qëtun, Kapitali.l konfirmon për mes një artikullit të gazetarit Klodian Tomori se pronari Gunvor Tornquist është takuar të paktën të në herë në mënyrë sekrete me kryeministi Edi Rama në Tiran, pikrish gjatë kohës që kompania korruptonte me rëshfete zyrtarët e qeverive të vëndëve të njashme si Shqipria, jo vetëm në Amerikën Latine, por edhe në Afrikë. Gunvor është akuzuar drejt për së drejti nga qeveria Amerikane si një kompanie lidur me presidentin Putin. Zyrtarisht aksionet e Gunvor zotrohen nga Torbjorn Tornquist, Kalist dhe Genati Timchenko, si dhe një pale tret e panjohur. Por në marsë vitit 2014, Departamenti Amerikanë i Shtetit deklaroj publikisht se pas kompanis që ndronë të direkt Vladimir Putin. Për shkak të lidheve me presidentin Rus, në vitin 2014, presidenti Amerikan Barack Obama pezulloj operacionet financiare të gunëfër në shtetet e bashkuara duke i sekuestruar logarit bankare. Pak javë më pare, emisioni investigativ plug publikoj ekskluzivisht se kompania Gunvor me bashkëpronar edhe një oligark rus, dhan garanci financiare që Blerim Hoxha, administratori kompanisë Tosk Energy, të merrte me qira rafinerinë e naftës në Ballsh. Gjithashtu prania e Blerim Hoxhës edhe te incineratori i Tiranës ngriti dyshimin se pikërisht paratë ruse të ruset, Gunvor financojnë edhe këtë aferë që tashmë është duke u hetuar nga Spak. Emri Blerim Hoxhës u publikua nga ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj në emisionin Chim Pekka Live, ku theksoi se biznesmeni kosovar kishte në pronësi 40% të incineratorit të Tiranës. Emisioni investigativ Pluk publikoi ekskluzivisht edhe një marrëveshje të vitit 2022, ku një kompani e quajtur Ikare Holding ishte bërë pronare 40% e të 40% të aksioneve të incineratorit tiranës, pas i për si për të Tiranës, pasi kishte marrë përsipër të siguronte parat për ndërtimin e tij. Ikare është një kompani e regjistruar në Zvicër, ndërsa në Shqipëri ajo zotron degën Ikare Energy, e cila ka për administrator shtetasin Marigona Metaj, dhe antar të Këshillit Mbikëqyrës Blerim Hoxha, dhe Joel Jacques Jean Chavelaz. Të tre kanë qenë pjesë e stafit drejtues të Tosk Energy, ku ajo shfrytëzonte armën dhe financohej nga Gunvor, gjë e cila provon se në incineratorin e Tiranës futen para ruse. Tosk Energy ishte ndërmjetësja kryesore e rivendjes në punë të armës përmes parave të Gunvor. Në tetor të, të vitit 2016, Drejtoria e Parandalimit të Pastrimit të Parave bllokoi një transfer të dyshim 18.5 milion dollar nga Gunvor, për kompanin Tosk Energy. Transfer të avurin në alarma autoritetin e parandalimit të pastrimit të parave pasi i të risk të lartë, por pas blokimit disa ditor, 18.5 milion dolarët u shblokuan për të transferuar në logarin e Tosk Energy, paratu për dorën për të rivën në pun armon me bekimin e qeveris shqiptare. Qeveria shqiptare ka qenë djeni të plotë të gjithë operacionit, edhe pse Gunvor, figurante në listën e zezë të qeveris amerikane, Si komani i lidhur me presidentin Rus Putin, ajo u lejuat të investonte në Shqipëri, madje duke shtënë në dorë një nga sektorët më strategjik të ekonomisë, monopolin e rafinimit të naftës. Rivendja në punë armës më vonë shëndrua në një operacion me pasoja të rënda për buxhetin, pasi përmes tij u shpangën mbi 100 milionë euro taksa.